Një pjesë e mirë e banorëve në qytetin e Durrësit kanë zgjedhur të banojnë pikërisht në lagjet më kryesore të tij. E thënë kjo pasi kohët e fundit lagja numër 1 dhe 2 janë mbipopulluar nga qytetarë, duke sjellë kështu edhe kaos për vetë këta të fundit. E ndërkohë që numri i banorëve sa vjen e rritet, e njëjta gjë nuk ndodh me përmirësimin e kushteve infrastrukturore. E thënë kjo pasi në lagja numër 2 të qytetit, pikërisht në rrugën e njohur me emrin Sefer Efendiu, ndërvite nuk vihet dorë, qoftë për sistemimin e kapakëve të pusetave, për ndriçimin apo mungesën e hapësirave për parkim të automjeteve për banorët, deri edhe tek vendosja e koshave për hedhjen e mbeturinave. Me të drejtë, banorët të revoltuar tregojnë se janë taksa pagues të rregullt, por asnjëherë nuk kanë marrë shërbim për atë që kanë paguar ndër vite. A ka kosha pranë jush? Jo, kosha këtu s'ka, janë vetëm atje poshtë. Ku i hidhni ju? Atje i marrim nga shtëpia në dorë, çojmë atje. Po që të bëjmë, ku ti qajmë dhe këto makinat, s'kem faj. Nuk kemi që të bëjmë, kjo është rrugë. Infrastruktura ka që të bëjë me rrugët, me makinat, pa parkime, në rrezikon jetën e fëmijëve, shkojnë shkollë, është lagje që ka jetë. Ja, lagje që ka jetë më shumë Durrës. Familja të këto, po pusetat i ka komunalit, taksit, popullit, pagu taksat. Kush e zgjidhë këtë punë, gazetaria? Unë, kush në pyet ne, ne jemi të pafuqishëm. Tu po vdesin njerëzit, tu s'ka shërbim mjekësor, shërbim shëndetësor, taksat i mvjelin i morin, i në bajo me dalun me 10 herë taksa. Për para viteve 90 në Durrës të banoje në lagje numër 2, e cila njëhet edhe ndryshesi Sefer Efendiu, ishte një farë krenarie. Kjo jo vetëm se ishte një lagje e vendosur bukur rëz kodrës fare pranë qëndrës e qytetit, por edhe se banorët e saj kishin një lidhje miqësore me njëri tjetrin dhe shquheshin për kolektivitetin e tyre, ndërsa sot shumë prej tyre kanë vendosur edhe ta braktisin këtë lagje, si pasojë e shumë problemeve infrastrukturore.